Më shumë se 100 vjet më parë, Britania u mundsoi atë dhe hebrejve në tokat palestineze përmes deklaratës Balfurit, e që është gur themeli i shtetit sotëm hebre në tokat e pushtuara palestineze. Sot më shumë se një shekull pas kësaj deklarate, palestinezët janë bërë refugjat në shtëpitë e tyre, me themelimin e shtetit Izraelit në vitin 1948, masa më e prekur që duhet shpërnguleshin duke lënë prapa tokat e tyre, ishin pra palestinezët, ishin ata që sot definohen si refugjatët palestinez. Bandat armatosura sioniste në vitin 1948 pasi detyruan migrimin rreth 957.000 palestinezve nga fshatrat dhe qytetet historike të Palestinës, shpallën krimin e Izraelit më 14 maj të të njëjtit vit. Plani sionist për dëbimin e palestinezve vazhdon edhe sot. Ka ngaluar mbi 100 vjet nga deklarata e Balfurit, e cila ka hedhur themelet për krijimin e shtetit izraelit në tokat palestineze. Në letrën të cilën sekretari i atëhershëm i jashtëm i Britanisë Madhe, Arthur James Balfour, ia shkroi 100 vite më parë si sot, pra më 2 nëntor të vitit 1917, Lordit Walter Rothschild, njerëzit nga figurat e shquara televizes sioniste premtonte formimin e një atdheu për hebrejt në territoret palestineze. Pas letrës së shkruar në kuadrët fushatës së zhvilluar me temë Mos vendosni popullin pa atdhe, në atdheun pa popull, nisi një emigrim i madh hebre në territoret historike palestineze. Britania, e cila fillimisht i premtoi mbretërisë arabe emirit të Mekës Hussein bin Ali dhe më pas me marrëveshjen Sykes-Picot ndau me Francën territoret e shtetit Osman, përgatiti rrugën për formimin e shtetit izraelit në territoret historike palestineze që mbante nën okupim që para procesit të mandatit të lidhjes së kombeve. Gjithashtu, Britania me letrën e shkruar 100 vite më parë nga Balfour bëri atë dhe për hebrejt territoret palestineze që qeveriseshin me procesin e mandatit të lidhjes së kombeve dhe më pas hapi rrugën për formimin e shtetit, ndërsa në botimin e zhvilluar në vitin 2012 në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për përcaktimin e Palestinës si shtet, ajo abstenoi në votim.